Edhe pse jemi drejt fundit të muajit mars dhe pritshmëritë janë për ditë ngrohta e me diell, i gjithë qarku i Korçës është mbuluar nga rreshtjet e borës. Gjatë gjithë natës rreshtjet kanë qenë me alternime, ndërsa trashësia e borës varion nga 5 cm në qytet deri në 15 cm në zonat malore. Në rrugën e Dardhës nga kilometri 8 deri në kilometrin e 14, rekomandohet kalimi mjeteve me zinxhir ose me goma dimërore. Vështirësi në qarkullim paraqet dhe segmenti rrugor i Bigellës në rrugën e doganës Goricë. Kontraktorët janë në akset rrugore duke punuar për mirëmbajtjen dimërore me borë pastruese dhe grupe pune. Nga rreshtjet e dëborës dhe lagështira janë krijuar disa probleme me energjinë elektrike në fitrat që mbulojnë zonën e Fiskuqit, Petrushës dhe Zvevzës. Grupet e punës janë në terren dhe po punohet për eliminimin e defekteve. Rreshtjet e shumta dëbore ka dhe në qarkun e Dibrës. Në rrugën nacionale Peshkopi-Tiranë qarkullimi është i kalueshëm, ndërkohë që vend e vend është i detyrueshëm për durimin e zinxhirëve. Trashësia e dëborës në zonat malore i kalon 20 cm. Disa rrugë rurale që lidhin njësitë administrative janë të kalueshme vetëm me zinxhir. Ura e Çerenecit-Librazh dhe rruga Peshkopi-Kukës.